Për shëndetin e Roma, Vladimir Kosturi, sot duhet bëj pyetjen, a dëmtojnë 5G-ja prej internetit, 5G-ja, për të cilën me valhidhen teori konspirative për mendimin tim të qëllimshme, sikur një ndër arsyet e koronavirusit është ndotja elektrosmogu, si që quajnë i 5G-s. Ma dje lexoj një artikull të shkruar prej Kreshnik Spajiot, i cili natyrisht e ndriti duke bërë drejtësi në Shqipëri dhe i ka mbetur tani edhe fizika. Tani, ajo që në këto ditë pra krijohet një konfuzion i madh, konfuzion është në sajtë të mos transparencës të këtyre pushtete zyrtare, për arsye se qeveritë, qoftë në Itali, qoftë në Shqipëri, po ushtrojnë në një dhunë, si thuj, mbi njerëzit, nëpërmjet një diktature tekno-ushtarake, ku dëgjohen teknikët e BSHA-s dhe aplikohet, si thuash, në mënyrë ushtarake urdhri i tyre, dhe nuk ju lihet hapësirë diskutimeve në komunitetin shkencor, por ju lihet i lirë mendimi i njerëzve nëpër lokale, nëpër bare. Baret nuk janë të mbyllur tani, por për shtëpia, nëpër internet dhe sipas në mënyrë të lirë, sipas modelit të George Sorosit, të cilin e ka marrë nga filozofi Karl Popper, që të gjithë janë kanë të drejtë të flasin për gjithçka, në mënyrë të tillë që të krijohet sa më shumë konfuzion dhe ku skllavëria dhe skllavërimi të jetë më i lehtë. Natyrisht kjo shoqëri e hapur George Sorosit është e hapur për gjithë budallënt, por është e mbyllur për njerëzit e tamam të profesioneve, për ata njerëz që kundërvujen shoqërisë hapur, pra ata njerëz që kërkojnë me fjalë që këtë të vërtetë ta kërkojnë nëpërmjet metodologjisë shkencore. Tu kam bërë një tabelë për të kuptuar a dëmton 5G-ja. Do të thonë, unë kam sqaruar këtë tabelë nga ana fizike, në të vërtetë. Sepse edhe unë për shumë gjëra jam skeptik, për shembull nuk besoj vajtjes njeriu në hënë, por për shkak se ajo vajtje në hënë lidhet me luftën në Vietnam dhe për shkaqe biologjike, unë mendoj që nuk ka vaj shkuar njeriu në hënë, si thosh. Por natyrisht jam kundër këtij kalamanit me probleme psiqike, Greta Thunberg, admirusi i cilës është Erion Velie, ushtari më servil, ushtari më besnik i George Sorosit, George Soros spekulator me famë botërore në saj, për shkak të cilit janë vrarë miliona njerëz, kanë kaluar në vetvrasje për shkak të spekulimeve. Dhe Greta Thunberg, ky kalaman me probleme psiqike, na thotë, na jep alarmin e ngrohjes globale për shkak të njerëzit, por që domethënë shkencëtar me të ndryshëm, domethënë shumica e shkencëtarëve janë kundër këtij manipulimi, si thësh, mediatik që bëhet për qëllime konkurrence dhe për qëllime riordinimi, si thësh, rregullimi global të pushtetit globale. Pra dhe në këtë rast ndërtohet ose mbështet një teori konspirative që 5G-ja dhe krijon këto lëvizjet kundër ndotjes elektrosmog, dhe 5G-ja ka shkaktuar koronavirusin. Unë këtu ju kam sjellur fizikisht. Dhe më thënë unë nga eksperienca, si thuesh, në studimin që kam, dhe më thënë, gjithë jetën time që kam marrë me fizikën, dhe nga kërkimet shkencore që kam bërë në studimin e baktereve, natyrisht, them, dhe më thënë, dy janë faktorët kryesorë, parametrat kryesorë, që ndikojnë situash në dëmin që mund të shkaktojnë rrezatimi elektromagnetik tek njeriu. Frekuenca që është e para, frekuenca e valës elektromagnetike, dhe intensiteti i valës elektromagnetike. Sot unë duhet flasë për frekuenca, duhet bëj një video dytë përse e përket intensitetit të valës magnetike, apo fuqisë që e quaj, pra energjia e valës elektromagnetike që bie në njësinë e sipërfaqes, në njësinë e kohës, së shik fizikë. Tani, sa me ullët të jetë frekuenca, të në këtu unë kam rënditur dhe zatimet të ndryshme mbi bazën e gjatësis valës, këtu këtu kam shkruar disa konstante, konstante Planckut, konstante Boltzmannit, e para,
konstante Plankut. E dyta, këtu është energjia e fotonit konstante Plankut për frekuencën, këtu konstante Boltzmann për të, kjo është energjia termike, dhe kur frekuenca është e tillë që është e krahasueshme me këtë, kemi të bëjmë me energjinë termike, siç është rasti i 5G-s. 5G-ja pra klasifikohet tek rrezatimet termike, tek rrezatimet termike dhe jo rrezatimet luminoze etj. Etj. Ju kam rëndiru disa rrezatime, e ka fillu nga valet radio, valet radio ka një gjatë si valet shumë të madhe, po të vini re, të rendit 100 meter, dhe 1 km, kështu që nuk janë as pak të dëmshme, sepse sa me shkurtë, si të tjetë valës të rezatimit elektromagnetik, a që më shumë kjo rezatim depërton në strukturët e thellat të materjes, dhe më thënë depërton të organizmi jonë dhe nivellet të ullëta, si të është nivellin qelizor, pasaj nivellin molekular, nivellin atomik, nivellin elektronik. Sa me ullët të jetë si e valës, a që më e dëmshme si të është është dhe për organizmin tonë, për natyrisht janë të dëmshme ato valë të cilët organizmi i absorbon, pra ku me i fjalë kjo gjatësi e vale i korespondon një gjatësi e vale të vetjake, si shtu të fizikë, të kurbave të ndryshme të absorbimit në nivelin molekular, apo në nivelin atomik, apo në nivelin elektronik. Tani, kështu që valet radio asnjë problem nuk krijojnë asnjë shqetësim, janë valë me gjatësi shumë të madhe, kështu që nuk depërtojnë fare në trupin e njerëzit. Zbresim tani te mikrovalët, janë dhe mikroonda, dhe këtu kemi edhe 5G. 5G-ja, unë kam bërë një llogaritje këtu për llogaritë frekuencën, sepse kam bërë vetëm gjatësitë e valëve. Frekuenca është C mbi lambda, C është shpejtësia e dritës, lambda është gjatësia e valës. Dhe frekuenca 5G-s është edhe 27 për 10 fuqi 9 Hz, ose 27 GHz, 27 miliard pra Hz, në qëfë se logarisim gjatësin e valës, si pas formulës pra shpejtësi e dritës mbi frekuencë, bëjmë logaritjen 3 për 10 fuqi 8, 301 km sekundë shpejtësi e dritës, 27 për 10 fuqi 9 frekuencë, dhe del që gjatësi e malës në del 10 mm, pra 1 cm. Jo, që thonë disa milimetre, jo është 10 mm, është 1 cm, gjatësi e valës e 5G-s. 1 cm, gjatësi e valës 1 cm, i klasifikohet tek valët termike, tek valët termike, pra. Pas e një themi për sëri këtu, në qo se shkëmë poshtë, më poshtë kemi dritën, kemi valët infrat kuqe, infrarose, që janë në megjatësi valë më të shkurtë, po të vini re shkojnë dhe nivelli qelizës, 10 fuqin minus 6, 10 fuqin minus 6 metër, por të valë, si do që tjetë me fjalë, nuk janë të absorbushme nga trupin njeriu, që nuk kryojnë probleme, sepse nuk ka frekuenca, frekuenca të nivellit qelizor, apo molekular, apo atomik, të cilat të kenë t'i korespondojnë kësa gjatësi e valë, pra. Në që se zbesim të drita e dukshme nuk nga kryon asin problem, kemi dritën nga e gjelbër dhe të ke kuqe, të rendit mikronja, të rendit mikrometër, në poshtë se mikrometri, të rendit qelizës, pra. Që të zbresim tani të ke nivelli të mamë qelizor për dhe bakterit, do të shkojmë të rrezet ultraviolet. Rrezet ultraviolet janë të rendit 10 fuqit minus 6 mikron dhe 0.4 10 fuqit minus 6 meter dhe 0.4 për 10 fuqit minus 6 meter 400 nanometer dhe po janë të tila të më thënë të rendit të mikronit dhe vërësisht. Ju kam bërë të 0.29 fuqin minus 6 meter, sepse unë jam marrë me kërkime shkencore,
Kjo korrespondonte me frekuencën e absorbimit të bakterieve Escherichia coli që studiojmë në laborator. Pra, të nivellet qelizës, kjo, dhe më në 0,29 fuqi minus 6 metrë, është 1 mijëta e milimetrit. Një qikë më poshtë se sa 1 mijëta e milimetrit. Kështu që kjo gjatësi valë depërton deri tek niveli i qelizës, pse është një gjatësi valë e dimensioneve të qelizës. Kështu që për këtë dhe bakteret, kjo ultravioleta, gjatësisë 290 nanometër, nanometër është me 10 fuqi minus 9 metër, ata si shtuat particilët nanometrike. Këtu pra jemi tek viruset, vërtet, i që më poshtë akoma, sepse viruset janë, do më thënë, kanë një dimension më të ullë se gjatësie valve të ultravioletës. Por jemi në këtë, kështu që jemi në këtë, këtu me fjalë, këto lloj rrezatimi mund të krijojë me fjalë problemin për viruset, mund t'i modifikojë, mund t'i shkatërrojë, mund ndikon pra në nivelin viral, në nivelin bakterial jemi. Këtu jemi në nivelin bakterial, duhet të zbesim çik më poshtë faktikisht që të në një nivel edhe një shkallë më poshtë për nivelin viral, por nuk është absolutisht 5G, 5G është shumë lartë. Shumë lartë, me fjalë kjo nuk arrin me fjalë që të modifikoj me ato katenat si shtuat zinxhir biologjik të viruseve, sepse ka një dimension shumë vogël, gjatësia e valës për të depërtuar tek ky lloj konfiguracione si thuaj biologjik, tek kjo lloj strukture biologjike duhet ketë gjatësinë e valës të krahasueshme me dimensionet e virusit. Kështu që në qoftë se pastaj zbresim në nivel akoma më poshtë gjatësi vale më të ullë, kemi rrezet X të cilat shkojnë në nivele atomike dhe jo më kot me fjali u shifni atë lastën si që thuet të një kur keni një thyri e tjera tjera, sepse kjo lloj rrezatimi depërton deri në nivelin atomik. Dimensioni i atomit është 10 fuqi minus 10 metra, shkruaj që këtu jemi tamam në atë interval, si thosh. Kështu që thonë pak fjalë, nëse bëjmë një përmbledhje. Valët radio dëmtojnë ato trupa që kanë dimensione 100 metra. Trupi njeriu nuk ka dimension 100 metra, kështu që kjo nuk krijon asnjë problem. Mikrovalët dëmtojnë në nivelin e 10 milimetrësh. Pra në nivel makroskopik, sepse si jemi akoma mikroskopik, 10 mm e shumë. Kështu që këto problemi kush është? Pasi unë të dhe sjore më mbrapa, problemi këtu të këto valë nuk është frekuenca gjajo që kërion problem, sepse jemi akoma një frekuencë shumë të ullët, ose një gjatësi vale shumë të madhe, në të rendit 10 mm nuk kryon asi problem. Nga pikpamja biologjike, asnjë lloj dëmi biologjik. Ndërsa duhet zbresim tek rrezet ultraviolet e poshtë me fjalë rrezet X që të krijohet ai dëmi biologjik. Kështu që dëmin të vërtet këtu tek G5-a shkaktohet për shkak të rrezatimit termik. Domethënë, unë t'ia sjellë në një video tjetër për shkak të intensitetit të valës. Domethënë, nuk do të kemi frikë nga frekuenca, sepse po na krijon probleme frekuenca, se sa kohë zgjatje. Domethënë, një telefon në vesh, natyrisht, kur tjetë 5, kur hym 5G, me qëse rritet frekuenca, zvoglohet gjatësia valës, pra. Zvoglohet gjatësia valës, por përsëri me fjalë është në nivele, thash, në nivele makroskopike, jo në nivele mikroskopike, por domethënë, ajo që ne duhet shohim është intensiteti i valës. Sepse kjo problemi që edhe teknologjia perfeksionohet, që shkohet gjithmonë në frekuenca më të larta, në gjatësi vale më të shkurtra, në vërtet është për shkak të lehtësisë të transmetimit sinjalit. Por intensiteti i valës është tjetër gjë, me fjalë intensiteti i valës ka të bëjë me masinë, me intensitetin e fushës elektrike, fushës elektromagnetike, cilën do të sqaroj për studentët më shumë në video tjetër, do ta bëj si ushtrim,
për studentë inxhinierisë, kryesisht fizikës, që ta kemë me fjalë për ta studiuar. Pra, frika jo tek 5G janë vetvete, por tek intensiteti. Qofse intensiteti i valës, jemi afër një antene, si do që një ripetitori, këllon jemi shumë afër, atë me qënë se jemi shumë afër, intensiteti i valës në pikujemi shumë i madhë, dhe duhet përpiqemi që të ekspozohemi në kohë sa më pak, sepse është një lloj, meqense janë valë termike, është një lloj si të vazhdorën në një stufë të nxehur, është e njëjta gjë. I afër një stufe që është e nxehtë dhe e cila me ti absorbon energji termike nga stufja duke u ngrohur. Dhe natyrisht po ekspozove shumë, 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 e tjerë mund të, do të thonë, digjesh në fund fare, kështu që sepse varet nga koha e ekspozimit, kështu që edhe për rastin e qelularëve, nuk është problemi me pat frikë me mbaj qelularin po qastikut, apo anash, apo mbajtës, apo gjatës. Problemi është që kur aji, dhe me thënë, rritet intensiteti i valës, kur aktivohet antena, aji ricevitori, si tu ishi qelularit, pini mesaj, apo momentin që duke folur telefon, në atë moment, në më të mbajtja për shumë kohë në vesh, për shembol, në i distancë shumë të shurëtë, duke patur një intensitet dhe i diku të lartë, dhe t'ja u bëj në leksionin tjetër, në video tjetër, se është ta mi video leksion, për shkak të një intensitet që nuk është i ullët, është e qartë që për disa minuta fillon veshi dhe ngrohet, po ngrohet për shkak të rrezatimit termik, sepse ky lloj rrezatimi, ky lloj rrezatimi çfarë bën vërtet nga pikpamja fizike, është vërtet që vepron mbi elektronët, sepse kemi të bëjmë me fushë elektromagnetike, po krijon një oscilacion, oscilim, do të shkon në nivelin e energjisë termike, krijon oscilacione, lëkundje, të jo të atome, po në nivel molekular, në nivel molekular, dhe duke edhe pikrish kjo agitacion, si të ishi lkundjes molekuleve, në rasin tonë, grafër, të këtë ti, të këtim pani, të këtë veshi, është pikrish kjo që rritë intensitetin, si të ishi lvizjes, rritë agitacionin termik të veshit, dhe pikrish kjo intensifikimi këtë lkundjeve, rritë temperaturën e veshit. Dhe më dhënë, absorbon veshi një energji termike të tipit termik, pra klasifikohen mikrovalët, klasifikohen të energji termike, energji elektromagnetike, por termike me valë, me gjatësi valë, jo shumë të shkurtër, jo shumë të dëmshme, por problemi është që kjo me përjashtim të këti spektri këtu, të drejtës së dukshme, kjo praktikisht nuk absorbohet në atmosfera, për shembull, për këtë dhe e shohim, por valët termike, problemi është se kanë po thuj se absorbohen totalisht nga trupi. Dhe me thënë, kjo është problemi, se që trupi jonë, organizmi jonë, i absorbohen energji, valët me gjatësi valët, që i korespondojnë energjisë termike. Këtu më baron. Kështu që a dëmtojnë 5G-ja, mendimim është jo, absolutisht. Vetëm këshilla është që të mbahet, tjetë e kufizuar koha e përdorimit. Pa në qofë se ti, për faktim se po rri në atë ambient që i ekspozuar në kjullu e rezatimi, asë një loj frike. Nësa, përdorimin kod gjatë. Sepse është një loj, thash, si të bajsh duar dorën në një stufë të nëzët nëhezur, të nëzët, dhe të mbajsh për shumë kohë, është i qartë, në dorën dhe digjet, dhe aty veshit dhe shatrojt. Mund të ketë probleme pasaj edhe më shumë se sa veshit. Kështu që duhet kufizuar në një minutazh shumë të shkurtër, kur flasim telefon, ose kur qëndrojmë afër kompjuterit e tjerë.
Vladimir Kosturi nga Roma, ju ftoj të regjistroheni në kanalin YouTube për të mbajtur lidhjet. Në videon e ardhshme do ju flas për intensitetin e valës, po do bëj disa llogaritje fizike, më shumë për studentët e ngjirisë, dhe të kuptoni çfarë do thotë intensiteti i valës. Dhe jo siç po dëgjoj një gazetar i cili fliste për kishte një aparat të dhe shifti 20 volt, 80 volt, pa i nuk përmaste tensionin vërtet, por përmaste fushën elektrike, që shnet me gërmënet madhe, dhe njësia ishte madhë se ishte volt për metr, volt pjesëtim për metr, ose Newton pjesëtim për kolomb, me fjellë intensitet i fushë elektrike. 20 volt dhe shifte në aparat, ose të forcojë për 3 volt, që është 20 volt pjesëtim për metr, asë i gjëfarë, nuk ka asë i lojë ndikimi. 20 volt fushë elektrike e vendit, 20 volt pjesë të metrit, krijon një intensitet rrezatimi shumë të ulët, nga pikpamja e konsekuenca që mund të ketë trupi njeriu. Që është manipulim, manipulohet gjithçka. Domethënë e vërtetë është ajo që nuk gjendet, gjithçka manipulohet. Shoqëria apo e gjasorit Sorosit të qëllim ka që t'i bëjt të gjithë shkencëtar, por të gjithë shkencëtar, por të gjithë shkencëtar që mos din asgjë. Në këtë mënyrë shfrytëzohen më lehtë nga Roma, Vladimir Kosturi.